Vjojnë mbrëmjen ton me seriozitetin që na karakterizon? Vjojnë. Në mesin tuaj keni aluduar shpesh sa i përket emrave që rrezikojnë qëndrimin, jo vetëm në mes katër fermerëve që janë në televotim, por po ashtu edhe pjesës tjetër të mbetur të fermës. Sikur se keni aluduar mbi ata që rrezikojnë, keni dhënë edhe emrat atyre që shikoni si finalistë. Ndjekim këtë klipin dhe kthehemi me diskutimin. Disa kesh në është mundu ka me dhëmë që është gjitha nominimin e lashtat katë, se ishte sigur që më do dilë shka këtë dy më pak. I ka une dhe ngushtova rrethin. Dhe fillet ngushtova të rrethin, vetëm mjep i dritim. Shqit javë. Dhe jetë flohë. Dhe qësë. Pse kush? Zot Jesse do ta kap vesh ti them një mendim timi që kam për të. Mendoj që është vetë penalizuar, sepse realisht ajo është letare më rrezikueme. Do të bëj Jesse nuk shpëton dot nga ky nominim. Un jam në nominim të javë me miqtë e mi. Edhe mund të iki. Do mërzitem shumë. Mendoj që shumë herët. Po të paktën do jem vetë ja deri në fund. Kush del premten? Albano jo. Arun, me ndëgjë Albana, jo, Albana është ka goxha. Ma zdi te e s'pa me menjë. Nila duket 4 shë e fort, për ja është në fort, si janë në vla. Jo, jo, s'ta duket, s'ta duket fare 4 shë e fort. Pa vërse mi 4 veta, është i vetë mi televotim që s'kam frik fare. Ca e rade, kam përshimin dhe dali pari më. Në të mendoj, jo. Për zotin e më. Dhe dali shë pari. Po jemë ti, i duesh kësaj shpije, dhe je pozitiv. Po s'u shpuna i duesh shpi se vlat. Ke humar. Unë jere pa që rezikojme të kam përshimin dhe më vëtoj në gjithë shëqëria, gjithë fansa e gjire. Po kjo mund s'ta së përse për fare të pyrë. Me në Gjesi ose Flori ka me darë? Gjesi në bërë. Dyjot ka me... Ah, you think? Po, pëse që ka bo Albano në shpi? Folë, sa dush këtu. Albano vetë ka thë një shpreje shumë bukur. Mund të flasë gjithë ditë dhe ndoshtë s'ke thënë asë gjë. Për entertainer në Albano është 100% së kamerej. Albano si lonë, si këndonë, si bëllë atë jetë të senet e ka. Nuk është argëtues. Që të gjithë tu janë argëtues? Jam në dyshime pak. Ajo, Jessica, do jetë, në pa tjetër. Së ma vëmë ndjesë është Albano. Është bërë breti, me ca ushtarë, dhe këto ushtarë, disi të skartësohen nga vetë breti më staj. Qa kanë qëtëri, i kanë bledhur, dhe i ka futur dhe ka kupton kërë. Ati Florit nuk i shkon fare me gjithë respektin që kam pasur për të, po nuk i shkon fare, po fare, po fare, po fare, po fare. Se është dhe gjërë të mua bete Mariana, Flori, se që diskuton. Dhe më vjen ai buçko dhe unë kam dy javë që them, ore, je një tip, unë janë thejmë të qeshur e ka kuptuar dhe ai. Flasë unë për shumë me e ke këshu anash. Bon kopë si kur ka lëmë, unë u rrezë ku shliqët. Unë mund të rikë të dërit premten, jam shumë e lumë të përgjit eksperiencën time, por që vazhdoj akoma mendoj që këtu ka persona që mund të dalin para meje, asë që bëhet fjatë. Janë një traveta, burë, unë se di pse hala rejnë, burë, ka shëtë finalit i Baby G. Albano, Dionisi, Baby G, Renisi, Titeja, edhe Gloria. E përëtë se s'kena më shkujzat dhe të finalit. Gjabë.